Okej, Flor. Okej, para ndesjeve. Para një ndesje, çfarë përjetimi ke? Çfarë përjetimi ke ti për para ndesjes? Pyetje e bukur. Ne kalojmë ofërsisht 10 javë përgatitje intensive për të përgatitur për një ndeshje, 10 me 12 javë. Edhe këto 12 javë janë shumë të vështira me dietë. Po flasim pak për regjimin, po. Bravo. Jo, do ta them që ta kuptoni. Zgjim 5 mëngjesit, 6 mëngjesit, vrapë, edhe ka shumë përkushtim. Shumë lodhje, s'ke kohë për asnjë gjë, domethënë personale. Okay. Vetëm stërvitje. Kur vjen java e ndjeshjes, për mua është java më e bukur. Them, o, shiqyr, mbaron gjithë këto vujtjet, tani është koha për të shihur ndeshjen. Për mua ndeshja unë e shijoj. Jam i lumtur kur shkoj në ring atë ndeshjen, sepse është ajo që unë dua, ajo që dëshiroj, se përndryshe nuk e bëja. Edhe unë kam për ta lënë boksin ditën që s'do e shijoj më, sepse çdo gjë bëhet me dëshirë, me pasion, po, me nuk, dashuri. Okej, okay, po patjetër, patjetër me dashuri, po nuk, a nuk e frikë fare kur në ring? Zero, fare, me zero? Besim 100% e vetja, shqyqyr Zodit, sa e që futen më ring, se mendoj kur humbjen, mendoj veç si mundem të fitoj. Edhe kjo është, besoj, fokusi. Qelë si sukses okay. Tim, besoj ajo që se nuk ka për mu, nuk ka për mu opcion humbje, duhet gjej mënyrën si të fitoj dhe besoj ajo, nuk gjej justifikime me pak fjalë, siç bën shumica brenda ring. Gjej. Nuk të pëlqen, nuk të pëlqen justifikimet? Jo, jo. Ha? Zero. Je njëri, edhe mua s'pëlqen fare justifikime, por unë nuk jam boksier, si kam thënë. Okej. Donaldi dhe ishte boksier i mirë. Donaldi ka dhe histori se tregon. Po, Donaldi super boksier. Një histori kështu që e kemi thënë. Po, faleminderit. Faleminderit shumë. Po, okay, po kush fjalia që ti thua vetes, domethënë përpara, je përpara se dalësh në ring. Përpara se dalësh në ring. S'ka kthim brapa. Ke një monolog përveç se nuk ka kthim brapa? Faleminderit Zotit. Aha. Kjo është nata ime, edhe përfitore kjo. Okej, dakor, dakor. Okej. Ej, përshëndetje nga Romeo Vesaj. Për më shumë video nga Më Lër Të Flas, mjafton të klikoni këtë linku këtu dhe mos harroni që të bëni subscribe në kanalin e YouTube të Top Channel.